Zotri, asigur, nuk duhet të bijem ne pre e këti inferioriteti, se ne jemi një rac dhe një kom dhe me mëndje ajtë ndritura, sa nuk duhet të bijem pre e këtyre në mpulsve mashtrus, që i fut në kompozitat e ti pikrisht, kjo shoqëria e hapur me ato spin-offet e tjera. Ku është ndikimin e Sorosit në Shqipëri? Spekulativ, jo ndikimi normal, se ndikim ka fondacioni. Ata bëjmë ma mirë këshu, ta themi ku nuk e shofim? Ku e shef, Fari? Ata bëjmë shumë, se nuk ka vend që nuk e shef. Ku ma po e një? A i do të kishtë bërë mirë, të ishte registruar si partit. Dhe të mos i merte votat me partiju socialiste, dhe pastaj të dilte rilindja krejtë e Sorosit. Ku e ke parë që i kam bështetur partij socialiste? Si ku e kam parë? Po, më thuj me fakte. Jo, më thuj ti ku se kam bështetur. Po, lërë se unë e di, ku e ke ti, po. Kryetarin e partij socialiste i ka vëllë në dispozicion pikrishtat të media me fabrikime dhe gënjeshtra që zotria po e godet dhe po i mbyllë derën e shpisë barë, dhe ja ka dhënë në dispozicion të njeriu që i ka fshehur çdo veprimtari të jetës së tij. Do të thonë si në New York Times. Jo, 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 po ja si në BBC New York Times. Prandaj ai ka thënë gjithu gazeta ndaja merr gjithë në Ramën, ëh? Do të lutem tani zoti Balli. Zonja Iris, një minutë. Pra ju po thoni që Sorosi ka bërë lobbying. Është një bërë lobbying për Ramën, një sekond. Po. Jo për lobbying. Kjo do ishte kredo. Pse? E ka ushqyer. Sepse s'ka për kapësh. Kishte këtu një qeveri totalisht të tjerë. Çi duhet një qeveri? Kush të tha ti që si duhet? Kët kanabis i ku e gjeti ky kurajon që e mbolli? Po pse Sorosi e mbjell kanabis? Jo, jo, ku e gjeti ky kurajon që e mbolli? Rama. Kanabis, po ku e gjeti? E gjeti se ishte njeriu që bëri pjesë në atë 40-ën që e martuan për shtatin 8 herë të plagur, edhe ky është atje dhe është një nga graduatët më të rëndësishëm të Sorës. Dhe qeveria ti, fal, fal, ato prallat jo, miqësisht, privatisht, ku e gjeti kufirin, për jo që qaj e kufir shteti, që thiri atë e thiri ty, që ti ke gjithë këtë kontribut, që s'ka thiri ty, ku e di, nuk e një, po ti nuk e thonë të librat e tu, se nuk shikon qanin, do të ndërtoni si që dua unë, që të mos i ndajemi, kë njëri, të gjithë rilindjen, gjithë rilindja, që ja mori votat Parti Socialiste, se kjo popull gjifte Parti Socialiste, nuk gjifte këta. Edhe kjo zotria, i bëri ju zbetet këti ministri, ati ministri, po? I bëri ju zbetet degradimit, degenerimit dhe kriminalizimit të vëndit, pikrisht me mbështetjen e Sorosit. Pse? Më lërë të amaroj, se po? Do të pëlqej. Po? Më lërë të amaroj. Nuk dihet kufiri nëse Sorosi kishte nevoj për Clintonin, Obamën, apo të tjerë, apo ata kishin nevojë për këtë. Por ky ja doli, si njeriu që ka korruptuar më shumë politikanë në botë, ky ja doli që të imponoj me lobimin e tij deri sjelljen e ambasadorëve në Shqipëri. Sa ambasadorët thua ti po diktojnë? Po, po, ky është njeriu që ka lobuar që të vi ky apo të vijë. Jo vetëm ke hamendje se jo, jo, s'ka hamendje. Do të them një fakt përpara se të mbrohej kjo zonja Vllautinka. Kupton? Këtu do vite Brokardi i BE-s dhe është thirrur në zyrat e Bashkimit Evropian. Dhe të nesër me një shtonë që jo, s'do me shumë të bësh lidhje me Sorosin, se... Po, po kush është i shoqi kësaj? Shefi Sorosit në Bosnje. Zotri, është i shoqi kësaj? Shefi... Po di unë, se unë në Bosnje, se di kush është shefi Sorosit. E ke publike, e ke të botuar, përveç që është një investitor serios në Balkan, këto 2-3 vjet që punon këtu. Në fakt, pra, dokumenti për cilin është komentuar më shumë, është nxjerr nga WikiLeaks, është një email që është dërguar Hillary Clintonit sigurisht në 2011.